Franci, mirë se vini në channelin tem. Sport e deshta me falenderu Shqipet me plus për supportin që ma kanë dhënë. Edhe shpresoj që kam jau shpërbly edhe une me videsa ma të mira. Mos të harroj me përmen edhe Alaudin Mustafën, faleminderit edhe Bitina që edhe ajmë ka po support. Kjo video sot që jem të po për juve, ka me pos disa imitimin në këtë video. So nuk përdu me ju kalzu se qëfar imitime kush qysh tek. E shini vet gjatë videos. Faleminderit shumë. Gjero! Po, hajdi e kujdro, hajdi e! Këta rosi, shqipilok, italian bëjmë e thancën. Arre, le me atë lofi, fërim shqip, ngjiri pëter. Po, a nuk pote, e ku me shku viste gjyra? O, fuk! Fuk! O, e vrat! O, përna goti sa kicën bopës e pasha shpirtin asë nonës. E, le me të shpirti post! O, më dhe fakë, o, që shqip mëre, po më më o kalibal, o një e kezi. A di më i qësh, për të më mjëtjet në gjyra një normal? O, më dhe flamë qështë që t'in kila. O, sot njerë me sa kishë për të më shku me mjëtjet në gjyri. O, më qësh, kam t'i fakirot e rot për i kom qëshi. O, pak për të më dhe më poqë. Njerës pak ma jenë, stash kur shështë janë pak fora e flest, edhe stash për du pak gijin me ajmitu. Po, vada, ajdi, po fillojnë. A po fillojnë stasha me njëherë. Qysh poja bajna? Bir, a pavi qysh që i ki syni kamermanit. Ljujta krejt gip që mbo skank ja kom qinane, a di që më ka ndollu mu për e dy dite. Qa kesh të thonë? Qa kesh të thonë mërë une? Mu më ka ndollu për para? Jo une zdi vëra, zdi qa kom angër tjes, di po di qa kom angër për para. O birë, në gomë, a e bajna kështu. Unë e pipini osje edhe këthena paspaka, a o bo? Po jo bre birë se unë e në leqin një ka orë për ekstremit shumë qarë. E ko, po, e ko marë për ekstremit ka me dalë shumë fort o birë o sulo! Oh! O, bre, ekstremi tank, shaloqkin, o, sulo! Shumë fort e ka, ckank! Brrt, brrt, oh, brrt, brrt, oh, oh! Qa është më në kyshen kështu? Qa është kjo yri qdeti? Për shëndetje, shqipe me plesën e jonë bësorti, kjo blëndini, sot, e, o, këshërë mërë këshërë, ka o ti! O, shqipe, e në vatë furtit! Unë bërkohë filluen asë besorti nuk je lem me fullis dhe di shka. Nalë, për ka dalë o ti, këshërëve që shboj ka o ti, nalë, për e... Nase! Ake... Ake mësë... Këm flu... Ku që s'ke mësë... Mësë... E pa po t'ave një... Katëra e ki bo... Ne i se une këm flu për pëjsh... A më t'i kalëshe... A më shka vend kalëshe... Fëndin që po përshon... Zene sa keni Ne ishe me më fejëmëshë, o ti? A ti më shënë ka më të më shëjme me të hëmëshë, në më më të hëmëshë. Njerë, si që po të tukë e imitimit e mija, falimderit shumë që e kini këshurë dhe në fund. Mos harroni me po subscribe, like, comment nësi ju ka përqyjnë e kush, ose nëse kini qep me po dhe në e kanë tjetër në imitimit të rolës që këmi bo. Falimderit shumë kejtve, shimi në video në ardhshme.